zic ușe că se aude, zic ușe că mărë të apit cigarën të ashpo, të hajde të jashtë. Që atine, kam jetë në të mirë tonë hatë, dhe jëmë distancu, dhe së kom të ketë qakur gjona, për të më në fole me... Më tonë se nuk kam që më i natë ose e të nema, më që ajo... Që ajo është pjesë që më kam pengurën. Unë e zbesë se duhet të ngjeli hatëri me njeri që se një, e para. Po jo, jo. Edhe më nuk më ngjeli hatëri me njerëzi që si njofë. Me njerëzi që i njofë e që i kam afër zemrës më ngjeli hatëri. Që në është momente që vjenë është në ndihë shkesh, më tonë, të tonë. Se mund me me ndukë, më tonë, ke tha ka për qënë për mu, që thash, shto, ashto, për të zdukë që mund di, më konë unë e shkak, ti mund di keq, për të se s'ki nevoj mund di keq, ose në isë në këto jemi shabu. E, unë nuk ndihem keq. Unë ndihem keq, ndoshta për vetë gjona që i bëj unë vetit. Se për gjona që mundohen me i bëtë të tjerit, unë nësë ndihem keq. Jo, për unë ashtu e mendoj, për ti shumë mund të mendojmë shumë gjana, kuptoj? Shumë mund të kumpre... Se cilin nga ne mund të mendojmë shumë gjana. Shumë për ti, edhe mendojmë që ki ka shprej për qimë për mu, s'po vjen në fort... mendoj që ti... Hapi pari e mi është, që e kom shprej për shumë përqimin për ti... Unë të kam bëj një pytje në lidhje me këtë përqimin, të kam bëj një pytje që përqen të unë, nuk e thënë gjithë shka. Po gjithë shka, sa të kom pa, shumë përqesia... Po jo, asë një gjë, ti për ti... Unë e mendojnë që shdru, shumë këtë kalzoj, shambull. Është shumë mirë, unë e kam marrë kështu, po të tim the... Po fizikë ose pukurie, okay, okay. Shambull. Qecia, jo shumë debate, shambull, kështu e qetë, kaq. Ok, ti ma the që këtë që a kishe mendu ti, të shi po them që a ka mendu une. E unë, kër i bëj pytje e dikujt që a ka të ka pëlqy dhe mua, më thot gjithë shka, edhe vjen me një pëlqim kundret meja të kështu të thënë si që a the ti. Unë më vinë mendje shumë gjona. Okej, okay, është. Edhe kur më vinë më një shumë gjana, pasa i lej kohë njerëzve, me e pa. Po dhoni lej kohë, në edhe nga 2-3 pytje që kemi kalu në më njëri tjetën, se ka që kemi kalu, s'kemi kalu më shumë. S'kemi kalu më shumë, se unë tash që kompritat në atë më ndryshe. Kam pa që unë ju pëlqim që si jam, po asë një gjës ishë. Asë një gjës? Edhe... Kemi një mjëtë është. Mu më pëlqen kur ka dashuri. Du shumë që njerëzit kënë dëshuri. Po normal, kush nuk e donë të e? Unë i respektoj njerëzit. Unë i respektoj gjithmonë. Ama më parasysh... Ama më shumë du me respektu vetën tima. Hej, së është problema, ja. Unë është për të kazoj që ishë jam ndi, edhe nështë të du me arë momente që me full me dikon, me thonë në dina për keq për shka, për që ketë faj, shumë atë bardhe, shumë atë. Në zumë ndi keq, në shumë ishë me në shëru, me jemi këto, folmi, rrim, jo. Që e putajmë temën, na. Brete. Pasu shumë... Gjitha gjënat bëhem bashk, edhe pas të se cili ja ve emrin atje ku i djek më shumë për vete. A më në jemi të formë... Unë e di që kam qënë keq, po nga gjitha gjënat bashk. A më në qëfë se jam keq për vete time, më shumë, se që më ndonë me pas për qarkë. Këtë me... Më bo një debat, debat. Një mua vetë mu sjaru shumë... Po s'kishim asgjë më sqaru, se s'kishim njës asë një gjë për të sqaru. Jo, mre, jo, se s'kemi, s'po thamë që kena. Në është për t'kaldzoj shumë, se s'kena. Po, këtë pjesën që ke ardhë me deklarat për Katerinën, ishte më mirë, mos me e kishe bë, ose me mos i kishe rakë shto. Ti kishe rakë më drejtë. Jo, mre, në shpreja për qimi shumë, bëllë. Ok, shumë mirë. E vlerësoj, gjithë të si. Ok, sa problem. Ndijem shumë mirë që kishte njërës atë jashtë që e pëlqenin Katerinë. Ok, s'ka problem. Ok. A jemi jetë ashtë? Mirë jam të, shumë jam super jam. Shumë mirë. Shpetë të sajtë jeshtë shumë mirë këto mërë. Po mërë që jam shpesë në kejtë me konë mirë të njërën me tjetëre. O dhe zjarë. Zjarë? Jakë? I kam të shikë. Ok. Hajde, paqë. Paqë.